Medija centar Čaglavica. Tehnička podrška za audio i video produkciju. Izrada i distribucija audio i TV priloga, intervjua, reklama, organizovanje pres konferencija, okruglih stolova, seminara i ostalih skupova. Zakup sale do 50 mesta. Mogućnost reklamiranja na sajtu Medija centra. Besplatno korišćenje interneta za novinare. www.mediacentar.org 064-29-26-612 044-55-7005 Medija centar Čaglavica. Dobar dan želim svima i dobrodošli u Medija centar u Čaglavici. Mir ti tata židove da je mir se kene ordom na centren medijalen Čaglavici. Današnja konferencija za štampu ima za temu zašto Joakim Riker treba da bude smenjen sa mesta šefa UNMIK-a. Tema je sot mesht përqarsuje Joakim Rikeri duhet të ndrohet nga pozicioni ti shiko. Na današnjoj konferenciji za novinare govorit će poslanici Srpske radikalne stranke u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Në konferencën e sotme do të flasin deputetet e Partisë Radikale Srbe në kuvendin e Srbisë. Gospođica Elena Božić-Talijan i gospodin Zvonko Mihajlović. Zonja Elena Božić-Talija dhe Zoti Mihajlović. Na početku će gospođica Božić-Talijan dati uvodnu reč na ovu temu. Izvolite. Fillimisht Zonjusha Talija do t'a jap fjalën hyrëse. Dobar dan, dame i gospodo novinari. Zonja dhe zotrin gazetar, mirë dita. Pre svega, kao što znate, Srpska radikalna stranka nikada neće prihvatiti protivpravno proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije. Para se gjithash, si që dini, Partia Radikale Serbe asnjëherë nuk do t'a pranoj shpaljen e kundërlishme dhe t'njanshme të pavarësisë Kosovës? Zalažemo se za poštovanje međunarodnog prava i rezolucije 1244. Angazhohemi për filljen e të drejtës ndërkombëtare dhe të rezolutës 1244. Srpska radikalna stranka će se takođe uvek zalagati da se Kosovo i Metohija vrati u puni ustavno pravni poredak Srbije. Partia Radikale Serbe do të angazhohet për kthimin e plot të Kosovës në sistemin juridik të Serbisë. Takođe je Srpska radikalna stranka protiv bilo kakvih podela, stranačkih ili geografskih, a provlače se neke teze o nekoj vrsti podele koja se veštački stvara severno i južno od Ibra. Dakle, Srpska radikalna stranka je protiv bilo kakvih podela. Pra, Partia Radikale Srbe është kunder qëfar do ndarjeje, ndonë se bëhet fjalë për ndolloj ndarjesh në pjesën veriore dhe jugore, mbi baza të ndryshme, por konfirmojnë se kjo partia është kunder qëfar do ndarjeje. Mi pozivamo na jedinstvo svih Srba na Kosovu i Metohiji, kao što i svi građani Srbije treba da budu jedinstveni. Ne ftojmë tërë popullatën Srbe në Kosovë për unitet, si që duhet të jenë unike dhe të gjithë qytetarët Srbë të Srbisë. Zato ćemo zahtevati od vlade da podhitno donese sveobuhvatne mere, pre svega ekonomske, koji će omogućiti ne samo opstanak, nego i povratak prognanog i raseljenog stanovništva. Prandaj, do të kërkojmë nga qeveria në zjerjen e masave të gjithanshme, para se gjithash atyre ekonomike, që do të mundsojnë jo vetëm qëndrimin, por edhe kthimin të shpëndosurve në Kosovë. To je jedan od razloga što zahtevamo hitnu sednicu Narodne skupštine. Dhe është kjo një prej arsyeve që kemi kërkuar mbledhjen urgjente të kuvendit të Srbisë. A što se tiče specijalnog predstavnika generalnog sekretara, ono što radi Joakim Riker je skandalozno. Ndërsa sa i përket përfaqësuesit specijal të sekretarit të përgjithshëm, ajo që bën zoti Riker është skandaloze. Njegov zadatak je da sprovodi mandat u skladu sa rezolucijom 1244. Detyra e tij është zbatimi i mandatit konform rezolutës 1244.
Riker je ovde da štiti rezoluciju 1244, a ne da je krši na najgrublji mogući način što on upravo čini. Pra, detyr e Rikerit është ta mbroj e jo ta shkel, si që bepron aj në mënyrën më të vrasht rezolutën 1244? I on, kao i svi ostali službenici UNMIK-a, dobili su veoma precizne instrukcije od generalnog sekretara Ban Ki-moona da moraju da deluju isključivo u skladu sa rezolucijom 1244. Aj edhe të gjithë zyrtarët e tjerë të UNMIK-ut kanë marë uzimin nga Ban Ki-moon se si duhet të veprojnë dhe të zbatojnë rezolutën 1244? Riker bezobzirno i na skandalozan način krši ovu rezoluciju kao što su to činili i njegovi prethodnici. Rikeri e shkel në mënyrë të vrasht, ashtu si që kanë vepruar edhe para arsit e ti këtë rezolut. Podsećam Rikera da se nalazi u suverenoj Srbiji. Ja përkujtoj Rikerit se gjendet në Srbin sovrane. Na osnovu kojih ovlašćenja Riker ugrožava suverenitet i teritorijalni integritet Srbije? Dhe në bazë të cilave autorizime, Rikeri e shkel dhe rezikon suverenitetin e Srbis? Na osnovu kojih ovlašćenja on učestvuje u prenosu ovlašćenja UNMIK-a na nelegalnu misiju Evropske unije i na poništavanje institucija jedne suverene zemlje? Mbi çfar autorizimesh ai bën përcjelljen e autorizimeve nga UNMIK-u në Bashkimin Evropian dhe i shkel do thot suverenitetin një shtetit pavarur? Na osnovu kojih ovlašćenja on određuje ko ima pravo, a ko ne, da ulazi na deo teritorije Srbije, dakle na Kosovo i Metohiju? Kush e ka autorizuar që ai të vendos se kush ka apo nuk ka të drejt të hyn në teritorin e Kosovës dhe Metohijës, do thot në teritorin nën suverenitetin Srb? Na osnovu kojih ovlašćenja je on pokušao da zabrani ulazak ministru srpske vlade na teritoriju Kosova i Metohije? Kush e ka autorizuar ti andaloj hyrjen në teritorin e Kosovës të Metohijës ministrit të qeverisë së Srbisë? I na osnovu kojih ovlašćenja on poručuje srpskom narodu da se ne bave statusom Kosova i Metohije, nego da se bave Ahtisarijevim planom? Me autorizime të kujt aj i preferon i rekomandon popullit sërb që mos të merret me çështjen e Ahtisarijevim planom? Me planin e Ahtisarit. Da li je njegov zadatak možda da ovde implementira Ahtisarijev plan? Mos është detyre ti këtu të bëj implementimin e planit e Ahtisarit? Podsjećam da je pregovarački tim odbacio Ahtisarijev plan, da on nije prihvaćen i u Savetu bezbednosti i da je to završena priča o kojoj nema razgovora. Ja përkujtoj që plani Ahtisarit është refuzuar nga ekipi i negociatave, se nuk është pranuar në Këshillin e Sigurimit dhe se ky është një rrëfim tashmë i përfunduar? Joakim Riker, očigledno i po svemu sudeći, ovde nije predstavnik Ujedinjenih nacija. Si pas të gjitha gjasave, Joakim Rikeri nuk është këtu përfaqësues i Kombeve të Bashkuara? On je preuzeo ulogu političara koji otvoreno i ne skrivajući zastupa interese kosovskih Albanaca. A i ka marë rolin e politikanit i cilin në mënyrë të hapur përfaqëson rolin dhe interesat e Kosovës dhe politikanëve të Kosovës? Da, dakle, Joakim Riker nije predstavnik Ujedinjenih nacija, on je predstavnik Hašima Tačija i Jakupa Krasnićija. Pra, Joakim Rikeri nuk është përfajsues i Kombeve të Bashkuara, por është përfajsues i Hašim Thaçit dhe i Jakup Krasnićit? Zbog svega ovoga što sam navela, on podhitno mora da bude smenjen. Nga gjithë kjo që thash, aj në mënyrë urgjente duhet të zëvendësohet. Toliko, izvolite ako imate neko pitanje. Ja kaq, nëse keni pyetje, urdhroni. Hvala lepo. Izvolite. Izvolite, predstavite se. Prezentovani ili? Fatmina Lijuk, auditore. Da li ste vi tražili ovlašćenje gospodina Rikera za vaš dolazak na Kosovu, gospođo? I dva, da li je Srpska radikalna stranka, da li Srpska radikalna stranka podržava sve proteste, demonstracije koje se dešavaju na severu? Do thot pyetja është nëse ju, zonjë, keni kërkuar lejen nga Joakim Rikeri të vini në Kosovë, në një dhe dyta,
a i mbështet demonstratat dhe veprimet në Serbi Partia Radikale Serbe. Samo malo, nisam razumela prvo pitanje, da li sam tražila ovlašćenje? Mislite kako sam ja ušla na Kosovo, ili to, da li je meni bilo zabranjeno? Da li ste tražila ovlašćenje gospodina Rikera da dođete na Kosovo? Ne, ja nisam tražila ovlašćenje. Znači, došli ste kao građanin Srbije? Ja, ovo što sam pomenula, da li im, to se odnosi na ovo što je on zabranio ulazak, ako ste pratili vesti ovih dana, zašto sam ja postavila pitanje, da li ima pravo da selektivno određuje ko će ući na Kosovo i Metohiju, odnosi se na grupu studenta koji su hteli da dođu na mirne proteste i nije im bilo dozvoljeno. Dakle, ako znate za taj podatak, takođe, sledeći podatak je da je jutros... saj konsiston që ka thënë kush e ka autorizuar të vendosë në mënyrë selektive kush ka të drejtë të hyjë dhe kush jo në Kosovë, jo që kjo ka kërkuar leje, por për arsye se disa studentë serb, disave nuk është lejuar hyrje. Kjo ndërlidhet me atë faktin se kjo nuk ka kërkuar përndryshe leje për të hyrë në Kosovë. I takođe je jutros prvobitno bilo zabranjeno ministru Samardžiću, a kasnije mu je bilo odobreno, dakle na to sam mislila kada sam svoje pitanje uputila. E po ashtu, kur e kam bërë këtë pytje, kam menduar edhe në rastin e Zotit Samardžić, të cilit sot fillimisht i është ndaluar e më vonë i është lejuar hyrja në Kosovë. Da, a drugi deo vašeg pitanja se odnosio protesti na severu. Dërsa, pjesa tjetër e pytjes tuaj ka të bëj me protestat në veri. Aha, misli ste na ove mirne proteste koji se svakodnevno organizuju. Do thote keni fjallin për protestat e qeta që organizohen çdo ditë. Da, organizuju se ne samo u Kosovskoj Mitrovici, koliko ja znam u više mesta, na primjer u Štrpcu, ja sam učestvovala juče u jednom. Dhe me sad i nuk organizohen vetëm në Mitrovic, por edhe në vendet e tjera, bje fjala thotë se dje ka marë pjesë edhe vetë në protestat e tila të organizuara në Štrpc. Da, i naravno podržavam mirne proteste. Dhe naturisht që imbështesim protestat e qeta të Srbë. Da li je za vas zapaljivan jedna vozila mirno protesta? Pošto jučer baš u Štrpcu je bilo zapaljeno jedno službeno vozilo Kosovske policijske službe. A konsideroni juče proteste qëtë është ndezen veturat, bi fjale dje ka pasë një rast të tilë në Štrpcë të djegje se një automjet i zyrtar? Ne, ne podržavamo, što se toga tiče, ne podržavamo nikakvu vrstu nasilja. Ovo što ovi protesti su bili potpuno mirni, to je bila jedna šetnja do crkve u Štrpcu, u kojima sam ja ne znam zaista za to, evo pošto je tu predstavnik može o tome da vam kaže, ali dakle mi nikakvo nasilje ne podržavamo niti opravdavamo. Do thot, Zonjusha thot që asnjë lloj dhune nuk e mbështesin asnjë arsyetoj, nuk di për rastin e dieshëm të djegjes së veturës, thot se ka qenë një protest, një shëtitje e qetë dhe asgjë më shumë. Dakle, naglašavam samo mirne proteste. Pra, potencoj i mbështesim vetëm protestat e qeta. Dakle, ako povodom ovog događaja, pošto nisam upoznata sa tima koji ima informacije više iz Štrpce. Došta nëse ko zotrio informacione më shumë nga Štrpce rrëth të i rasti. Policijska istraga treba da utvrdi šta je uzrok paljivene tog vozila. Ono što sam ja uspio nezvanično saznam u pitanju instalacija. Tako da... Do thot policija duhet ta jetoj këtë rast, ajo që kanë konstatuar ta, mendojnë që instalimi i makines e ka shkaktuar zjarin. Molim, samo malo. Ne znam što je informacija. Do thot një informacija një zyrtar. Policijska istraga treba da ustanovi da li je u pitanju pometnut požar ili zaista instalacija. Policija duhet... Idemo. Ne zvaniš informaciju. Do thot është një informacion jo zyrtar. Idemo dalje. Imate informaciju da je u pitanju podmetnu požar. Ju a keni informacion që i është ven zjarë i veturës. Idemo dalje, kolegnice iz Ljajma. Përshëndetje, kam pytje për deputetin Elena. Imam pitanje za poslanicu Elena. Jeri të vetë dishëm se më 17 shkurt, kuvendi Kosovës ka shpallë pavarësinë e Kosovës, e cila është njërë nga shumica shteteve të mëdha evropiane, po ashtu edhe nga... 17. februara, Skupština Kosova proglasila nezavisnost i da je ta nezavisnost priznata od mnogih evropskih zemalja. Po ashtu është njërë edhe nga shtetet e bashkuarat e Amerikës. A takođe i od strane se njërë Amerikës država. Dhe të vedishëm se në rastin e Kosovës këshili, qështja nuk është zgjedhur për mes këshilit sigurimit. I drugo pitanje, da li ste svesni da pitanje Kosova nije rešeno kroz Savet bezbednosti? Dhe qka po tentoni kur po elaboroni lidhur me këshilin e sigurimit? Dhe pitimin e mbrojtje një rezoluti të cilat tashmë veç po i Delia Foti. Veç po i Delia Foti. I pozivate se na rezoluciju që je rok veç ističo, odnosno istekao.
Dobro. Prvo, povodom ovoga što ste rekli da je rok rezolucije istekao, dakle, rezolucija 1244 je još uvek na snazi. Se pari lidhur me skadimin a fatit të rezolutës 1224, para se gjithash kjo rezolut enda është në fuqi. Od pre nekoliko dana imate i na sajtu, ja mislim, sa press briefinga izjavu generalnog sekretara Ban Ki-moona. Dhe para disa ditësh keni edhe deklaratën e sekretarit të përgjithshëm rreth kësaj Ban Ki-moon. Dakle, da je rezolucija 1244 još uvek na snazi i da oni deluju ovde po toj rezoluciji. Pra që do të thotë se rezoluta 1224 është ende në fuqisë dhe ata veprojnë këtu në bazë kësaj rezolute. Da, što se tiče, na početku sam naglasila, dakle, da mi nikada nećemo priznati protivpravno proglašenu nezavisnost Kosova. Ne fillim potencova që ne kur nuk do të pranojmë shpaljen e kundërlishme të pavarësisë së Kosovës. I to ne menja ništa u tom smislu to što su neke zemlje priznale, mnoge druge nisu niti që. Dhe në këtë aspekt nuk të rëshona zje, përkasisht nuk ka kurfar efekti që disa shtete e kanë njohër, e kanë pranuar pavarësin. Përparimi Sufi, Gazeta Zënri. Zonjë thëtë me herë që Partia Radikale dhe të angazhohet për këthimin e plot të Kosovës në një jurisdiksion të Serbisë. Gospodin, je novinar zërje, viste malo qas në glasili da se Serbia zalaže za potpuno vraćanje Kosova pod pravnom jurisdikcijom Serbije. A e pranoni se Kosova është larguar nga jurisdikcioni Serbis dhe e dyta... Da li priznajete da je Kosovo izašlo iz pravne jurisdikcije Srbije? Ne, ja sam rekla potpuni ustavno-pravni, sada je ona u delimičnom. Do thot kjo ka thonë nën jurisdikcionin më të plot, tani është vetëm pjesërisht nën jurisdikcion të Serbis. Dhe e dyta, qëfar mjetës do të përdorni për të kthyer, për të realizuar këtë synim tuaj? I drugo, koja që sredstva koristiti da biste ostvarili ovaj vaš cilj? Mi se sada zalažemo za puno poštovanje rezolucije 1244, a njeni osnovni segmenti su koji moraju da se primene. Ne tani angazhohemi për respektimin e plot të rezolutës 1224, ndërsa segmentet e saj konsistojnë? Najvažniji segmenti, povratak raseljenog stanovništva. Atë pra segmentet më të rëndësishme janë kthimi i popullatës së zhvendosur, kao i povratak određenih broja vojnika i policijskih i carinskih službenika koji su predviđeni rezolucijom 1244, to su najvažniji, dakle, u svim segmentima mora da se primenjuje rezolucija. Dhe në të gjitha segmentet pra duhet të aplikohet, të zbatohet kjo rezolut dhe konsiston edhe në kthimin e një numrit caktuar të ushtarve, të policve serb dhe të zyrtarve të doganës, konform rezolutës. Ja ću samo da dam svoj odgovor na ovo pitanje. Znači, rezolucija 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija podrazumeva samo privremenu suspenziju nadležnosti Republike Srbije na Kosovu i Metohiji. Pra, rezoluta 1224 e Këshillit Sigurimit të Kombeve të Bashkuara nënkupton vetëm suspendimin e përkohshëm të institucioneve të Serbisë mbi institucionet e Kosovës dhe Metohisë. I dokle god je na snazi rezolucija 1244, Kosovo i Metohija će biti sastavni neotuđivi deo Republike Srbije. Dhe për derisa të jetë në fuqi rezoluta 1224, Kosova dhe Metohija do t'jenë pjesë përbërse e Srbisë. To što je takozvana Skupština Kosova i Metohije donela jednostranu deklaraciju o nezavisnosti Kosova i Metohije i to što je takozvana nezavisnost priznata od strane Sjedinjenih Američkih Država, to ne podrazumiva ni na koji način dobijenje države. A jo që, i ashtu quajtur i kuvendi Kosovës, ka nxjerr rezolutën për pavarësi dhe që gjoja këtë pavarësi e ka njohur shtetet e bashkuara dhe disa shtetet tjera, kjo nuk ka kurfar domethënie. Kosova i Metohija niti su, niti që ikad biti priznate e strane UN-a. Kosova dhe Metohija as që është dhe as që do të njihet kur nga ona e Kombeve të Bashkuara, o strane Međunarodnog monetarnog fonda, nga fondi ndërkomtar monetar, i svih važnijih svetskih institucija, pra nga të gjitha institucionet relevante të rëndësishme botërore, u tom slučaju
kosmetsko društvo je unapred osuđeno na propast. Dhe në këtë aspekt, shoqëria kosovare paraprakisht është gjykuar për shkatrim. To što su Sjedinjene Američke Države i njihovi saveznici u Evropi priznali nezavisnost Kosova i Metohije, to znači da su, da su u pitanju isključivo njihovi interesi. Dhe ajo që shtetet e bashkuara dhe aleatet e tyre në Evropë e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, ekskluzivisht ka të bëjë me interesat e tyre. I najviše shtete od toga mogu imati Albanci, sami Albanci koji žive na Kosovë. Dhe dëmin më të madh nga kjo do ta kenë dhe mund ta kenë pikrisht shqiptarët e Kosovës. Ato që vreme uskoro pokazati. Se do ta dëshmoj koha. Pitanje, koji je cilj vaše posete ovde danas i drugo, kako će se odraziti na Srbe koji žive južno od Ibra, oni neredi u Beogradu i ono što se dešavalo na severu pokrajine prošle nedelje? Pyetja e parë është cili është qëllimi i vizitës suaj këtu në Kosovë, sot këtu, dhe e dyta çfarë reflektimi apo çfarë shprehje do të kenë manifestimet qoftë në veri të Kosovës apo edhe ata në Beograd në raport me popullatën serbe në jug dhe në anën kundër të Ibrit. Dakle, ovo mi nisam, nije ovo moj prvi dan ovde, ja sam ovde već više dana i došla sam sa ciljem da se upoznam sa situacijom na terenu. Pra, nuk është dita e parë që jam këtu dhe qëllimi i ardhjes sime këtu është që të njifem me gjendjen, me situatën këtu në teren. Što se tiče nereda u Beogradu, dakle već sam rekla da mi osuđujemo svaku vrstu nasilja, posebno napade na ambasade i predstavništva. Sa opërket trazirave në Beograd, ne tham që e gjykojmë çdo dhunë, veç mas sulmin në ambasada dhe në përfaqësitë të shteteve ndryshme. I to su organizovali oni koji su želeli da zamagle veličanstven miran protest na kome je bilo prisutno više od 500.000 ljudi. Dhe këte e kanë organizuar dhe thot sulmet, i kanë organizuar ata që kanë dashur të jazvoglojnë madhështin protestit ku kanë qenë prezent nbi 500.000 vetë. Oni koji su želeli da umesto tog veličanstvenog protesta u svet odu slike nasilja. Ata që kanë dëshiruar që në vend të protestes madhështore në bot të shkojnë pamjet e tila shfar kanë shku të eksia dhe thëtë. Pa ja mislim da ta vrsta zloupotrebe emocija možda može da izazove, ali dakle, nasilje u svakom slučaju ne može da ima pozitivan efekat. Ja se nadam da to neće uticati ni na kakve provokacije ili bilo šta drugo. Gjithsesi, dhuna nuk mund të ketë ndonjë efekt pozitiv, mirë po shpreson që kjo mos të ndikoj në provokimet të ndryshme. Sa i përket do të ndikimit në pjesën e popullatës në anën e kundër të Ibrit. Shënëm fatme, Eliju Koditore. Šta se po vama desilo 99. godine na Kosovu, gospođo? Thot pyetja çka ka ndodhur sipas jush na shtatë. Šta se desilo 99. na Kosovu? Ne znam šta vam nije jasno iz 90. Ne znam na šta konkretno mislite. Kako vi vidite ono što se desilo 99. godine u Šta mislite, agresija na suverenu zemlju? Znači, vaš deo priče da je bilo agresija. Bila je agresija na suverenu zemlju. Znači, vaš nije uopšte žao onoga što se desilo u 99. Agresion ne štet pavarur, si pazunis. Nisam razumela šta nije. Da li je vama žao što je više od 800.000 Albanaca bilo skroz proterano sa Kosova 99. To thot, a u vjen keq që mbi 800.000 shqiptar me 99 janë përndjekur nga Kosova, është pyetje. Da li je vama žao što je više od, odnosno oko 200.000 Srba, onih koji nisu Albanci, proterani, oko 150 srpskih svetinja zapaljeno? O vjen keq, juve që mbi 200.000 Srb dhe të tjerë që nuk janë shqiptar, janë përndjekur dhe me shumë se 150 monumente fetare Srbe janë shkatruar. Ko je proteran 99? Kush është përndjekur në atë moment? Pa ko je proteran? Pa recite mi ko je proteran uopšte? 800.000 Albanaca i ko je proterano od 99. sa Kosova. Da li je vas žao ili ne? Ko je proterao? Pa ko je? Znači, pa ko ih je proterao? Mislite da su oni sami otišli? Oni Albanci, ne znam za tu cifru. Drugo, Albanci koji su otišli, otišli su pod bombama.
Valjda su otišli zbog NATO agresije, oni koji su pobegli bežali su da sačuvaju glavu. Do thot zonja konsideron se të gjithë ata që kanë shkuar për të shpëtuar kokën nga bombat përkatësisht nga agresioni i NATO-s. Për masuat vratë që kanë ndodhur në prekaz dhe në reqart, para bombardimeve të NATO-s i bërës. A o masakrima koji su se desili u prekaze i reqak pre NATO bombardovanja, ko je to uradio? Nisam razumela. O masakrima pre NATO bombardovanja u prekazima i u Rečak. Ko je to? Rečan. Ko je to? Račak. Račak je potpuno razotkriven, to se zna da je podmetnuto, imate i izvešta i to već ceo svet zna, vi se vraćate na tu priču. Do thot ju poktheheni në një rëfim, kjo tashma është zbuluar, është shqyrtuar, kjo ka qenë diçka e trilume, diçka e paramendume. Za Račak, niste nikada čuli da je već obelodanjena priča o Račku, niste. Do të thot, i ulog, nuk keni dëgjuar, i ulozi Viljema Vokera. Që është zbardhuar rasti i Reçakut dhe nuk keni dëgjuar për rolin e Viljam Vokerit? Gospodin Mihajlović, të hoće nešto da kaže? Ne, novinar koji postavio to pitanje izašao tako da nema svrhe, ali ono što se desilo 99. je opšte poznata stvar. Desila se NATO agresija na jednu suverenu zemlju. Do të thot, dijet se qka ka ndodhur në 99. Një agresion i NATO-s mbi një shtet sovran. Albanci koji žive na Kosovo i Metohiji su poslušali instrukcije koje su dobijali sa Zapada, koje dobiju i dan danas. Ndërsa shqiptare që jetojnë në Kosovo dhe Metohiji kanë dëgjuar instrukcione që i kanë marë nga Perëndimi dhe të cilat i dëgjojnë edhe sot e kësaj dite. Napustili prostore Kosovo i Metohije, ne bili situaciju prikazali shto gorom. E kanë lëshuar Kosovën dhe Metohin për të paracitur gjendjen sa më të keqe. Nakon podpisivanja sporazuma u Kumanu i rezolucije 1244, u roku od 7 dana svi su se ne vratili na svoja veka nove. Pas një shkrimit të marveshjes së Kumanoves dhe rezolutës 1224, në afat për një javë të gjithë janë këthyër. Kosmijski Srbi koji su od tog perioda protirani, ni posle 9 godina ne mogu da se vrati. Ndërsa Srbet e Kosovës, tashe 9 vjetë nuk mund të kthehen. A njih je više od 300.000. Dhe numri i tyre është nbi 300.000. Negde oko 1300 kosmijskih Srba je kidnapovano i njihova se sudbina i dan danas ne zna. Rreth 1300 Srb të Kosovës janë kidnapuar dhe asot e kësaj dite nuk dihet për fatin e tyre. Zatim imamo 17. mart 2004 i dhe novi pokušaj etničkog čišćenja. Pas taj kemi 17. marsin e vitit 2004 dhe tentimin e ri për spastrim etnik. E to u prisustvu i pred očima celokupne svetske javnosti. Dhe këte në pranim dhe parasyve të tërë opinionit botëror. Koja nije nashtë dhe shkodin të to adekuatno osudje. Që nuk e ka partë arsyshme ta gjikoj dhe dënoj në mënyrë adekuate. Një pytje. Po shëtë që i pishmon gëni regullisht asoj që në Kosovë ka qenë luft. Vidim da redono izbegavat e tome da se në Kosovë desio ratë, da i bilo ratë. Dhe atë luft e kanë bo policë dhe ushtria prej Beogradit që kanë orë në Kosovë. I taj ratë su uqinin li vojska i policia iz Beograda koji su doshë në Kosovë. Dhe si pasoj, shqiptart e kanë lëshu Kosovën, sepse kanë qenë të vrëmë dhe të masakrumë të kunder temë. Jesu vili u bjeni i izmasakriveni. Ndërsa Reçaku, është e njoftër si krimi ma i madhë kunder njerëzimit. Po znatje ka o najveqi zloqin protiv qovëqanstvo? Si ka mundësi të mbyllë në sytë para fakteve të tila? Kako možete da zazhmurite pre takvim činjenicama? Račak je poznat kao najveća prevara u istoriji qovëqanstva. Reçaku është i njohër si rast i mashtrimit më të madhë në istorijin e njerëzimit? Ako govorite o sukobu i naravno ono što se desilo bila je agresija na suverenu zemlju. Ndërsa ajo që ka ndodhur, kemi të bëjmë me një agresion në një shtet të pavarur. A pre toga legalni državni organi su se sukobili sa albanskim teroristima. Ndërsa para kësaj, organet legale janë kacafytur, do të thotë, me terroristet shqiptarë. Sveti nije nazvao teroristima.
ja ne govorim o civilima, ja govorim o teroristima koji su postojali i jeste definisan, u američkoj službi je definisana kao terorist. Ja ne govorim o Albancima, ja govorim o onoj grupi terorista. Kad dolazi policija iz Beograda i ubija Albance u Prištini, da li je to agresija? Kako može? Ko je došao i ubijao Albance? Srbi iz Beograda. Došli si i ubili Albanci 10 godina stalno. U sukobu terorista i policije je došlo. I ubili celu familiju u sukobu sa teroristima i decu. Da li ste vidjeli ikada slike male dece ubijani po šumama u Kosovu? Da li ste svesni toga? Molim vas, da li ste vi svesni srpskih žrtava? Jesam, ali vi niste za ono što ste uradili. Ja znam šta je bilo pre 99. Ja i da su to legalni državni organi... Molim vas, ovo nije... Molim vas, nije debata, ovo je konferencija. Možete posle da uzmete izjavu ako želite. Ima li još pitanja? Da. Jel imamo još pitanja? Ako nema, ja bih se zahvalila svima vama. Malo nam je konferencija se pretvorila u debatu. Nëse nuk ka pyetje, u falenderojmë, na u shëndru pak konferenca në debat, por... Jo, nije nam treba prevodi atë qështë. Hvala još jednom našim panelistima današnjim, hvala svima vama i...